Nga nojzit e Elvana Gjata e Luana Vjollsa, të famshmi që do jenë në Big Brother VIP Kosova. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Kota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Gjithçka duket gati për nisjen e Big Brother në Kosovë, kjo pasi janë siguruar të drejtat për territorin e publikës së Kosovës me Benny Joy Rice. Big Brother VIP pritet të startojë në sezonin e ardhshëm televiziv në kanalet e Art Motion dhe Klan Kosova. Puna ka nisur si në aspektin teknik, ashtu edhe në ato përmbajtësor, dhe premiera e parë e spektaklit do të jetë në Vjesht. Deri më sot formati Big Brother është realizuar në më shumë se 60 versione me mbi 34.000 episode, 8.500 banorë të përfshirë në format, 6.400 eliminime duke numëruar 90 milion djegës në rrjetet sociale. Ashtu siç është bërë me dije, çmimi i parë do të jetë plot 200.000 euro. Por kush do të jenë personazhet e zgjedhura në Kosovë për këtë super emision të ndjekur? Lajmi interesant është se do të zgjidhen emra nga të gjitha trevat, pra jo vetëm nga Kosova. Një sër artistësh do të marrin pjesë edhe nga vendi ynë. Ky spektakël vjen për herë të parë disa muaj pas përfundimit të Big Brother VIP Albania, dhe që kur u bë i ditur lajmi se Big Brother VIP Kosova do të startojë edicionin e tij të parë të Vjesht, dhe interesimi se kush do të jetë prezantuesi apo prezantuese e këtij edicioni është jashtëzakonisht i madh. Moderatori i njohur kosovar Alaudin Hamiti është sjellur prezantuesi i këtij edicioni të parë të Big Brother VIP Kosova. Në emisionin e tij Robi Plaket Kurdo Vet, Robert Berisha skenoi një bisedë me Alaudin Hamitin dhe gjatë bisedës së shtirur, moderatori lë të kuptojë sa i pranoj ftesën nga Alaudini që të jetë pjesë e edicionit të parë të këtij reality show në Kosovë. Po krahas Robertit, kush do të bëhet pjesë e këtij spektakli tashmë të njohur? Duket se kontratat janë mbyllur me një sër emrash edhe nga Shqipëria. Burime kanë bërë me dije se Noizi është një ndër emrat më të spikatur që ka pranuar ftesën për të marrë pjesë. Nga ana tjetër, ky format do të rikthejë në ekranet e Luana Vjollsën, që do të jetë pjesë e shtëpisë kundrejt një pagese të majmën. Me shumë interes është përcjell edhe emri Elvana Gjatës në këtë format, që është një ndër personazhet më të dashura nga publiku ynë. Emrat e tjerë të përfolur janë edhe Alban Armosaj, Duda Balaj, Vildane Zaneli, Shkute Gashi, Don Gjonja, Trola Dushi, Kapital Ti dhe shumë emrat të njohur nga trojët shqiptarë dhe diaspora. Vlen të theksohet se pjesëmarrja e tyre në këtë spektakël do të jetë në periudha të caktuara dhe disa prej tyre do të qëndrojnë në shtëpinë e famshme për disa javë e disa të tjerë më shumë. Çmimi që ata do të paguajnë varet nga 5.000 deri në 10.000 euro varësisht nga qëndrimi brenda. Kontratat janë mbyllur tashmë me pjesëmarrësit dhe pagesat e larta dhe përshmëritë për sukses janë ato çfarë kanë njohur VIP-at për t'i thënë po ftesës. Ndërkohë me shumë interes, pritet nisja e spektaklit për të parë dinamikat apo flirtet që do të krijohen brenda shtëpisë, që me gjas do të shndërrohet në më të famshme në pak orë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.